Banorët që prekin nga projekti Tit Durrës kanë protestuar këtë të njëjtë përpara parlamentit, ku ministri i Kulturës Blendi Goxha ishte thirrur në interpelancë për këtë projekt. Ata i kanë bërë thirrje ministrit Goxha si dhe deputetëve socialistë të qarkut të Durrësit që të dalin dhe të diskutojnë mbi këtë projekt, të cilin e kanë cilësuar si korruptiv dhe selektiv. ADF-ja anë me Bashkinë e Durrësit kanë dalë lekët edhe zënë vendet të bërë pallate. I bëj thirrje Erkin Ballës, Loer Komes, Skënder Bashajt. Edhe këti veçanërisht Erion Malajt, ma vjen shumë keq që e kanë marrë këtë gjë aq të lehtë, po faktikisht në Durrës po bëhet një tragjedi me shtëpiat e dursakëve. I bëj thirrje atij Blendi Goxhës të hapi gojën edhe të flasi se është hajdut. Kjo dukat që e kuqe këtu zotni është e pushtetit me Belinda Ballukun punon. Këti nuk e prishet shtëpia, je starohet. Shtëpia ime 200 vjeçare prishet për një lulishte. A ka më turp? Pa jo. Që ka firmosur dhe i thot, e shikoni, kjo pika e voçkël këtu, edhe atja bo 200 vila. Edhe ke neve në Durrës thot, kjo pika e voçkël këtu, mas 2 vjetë do me ballate zonja, se e kanë marrë dorën. Banorët kanë shprehur qëndrimin e tyre kundër shpronësimeve të padrejta, ndërsa kanë kërkuar pezullimin e projektit. Sot jemi këtu përsëri, sepse në qendër të Durrësit po ndodh një proces i rrezikshëm. Ne kërkojmë ndalimin e procesit të paligjshëm të shpronësimit dhe të prishjes dhe të marrjes së pronave tona. Transparencë, respektim, ruajtje dhe mbrojtje e trashëgimisë dhe rikthimin e institucioneve në rolin e tyre ligjor. Nuk e kuptoj se si mund të bëjnë këto projekte pa dakordsinë e të zotit pronës. Interpelanca me ministrin Goxha është thirrur nga deputetja e Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Kulturën, Turizmin dhe Diasporën Nina Zhupa. Ajo ka kërkuar të marrë përgjigje për një sër pikpyetjesh që lidhen me këtë projekt, i cili fillimisht parashikohej si restaurues, por tashmë është shndërruar në një plan që parashikon prishjen e banesave dhe bizneseve, të cilat ndodhen në zonën historike të qytetit.